Jezui hyri në Jeriko dhe po kalonte nëpër qytet. Aty ishte një njeri me emrin Zake. Ai ishte krye ta grambledhës dhe ishte i pasur. Zakeu po përpiqej të shikte kush ishte Jezui, por ishte i shkurtër e nuk mund ta shikte për shkak të turmës. Atëherë vrapoi përpara dhe hipi në një fik për ta parë, sepse Jezui po kalonte asaj rrugë. Kur Jezui arriti aty, ngriti syt e tha: Zake, zbrit shpejt se sot duhet të ndalem në shtëpinë tënde. Zakeu zbriti me nxitim dhe u gëzua që do të priste Jezui në shtëpi. Të gjithë ata që e panë këtë filluan të murmurisnin. Ky shkoi mik te një mëkatar. Zakeu që rrinte në këmbë i tha Zotit: Ja, Zot, unë po u japë të varfërve gjysmën e pasurisime, e nëse i kam marrë ndo kujt para me mashtrim, do t'ja kthej katër fish. Atëherë Jezui i tha: Sot erdhi shpëtimi në këtë shtëpi, sepse edhe ky është biri i Abrahamit. Biri i njeriu ka ardhur për të kërkuar e për të shpëtuar atë që kishte humbur. Ndërsa po dëgjonin, Jezui u tregoi edhe këtë shembull, me që ishte afër Jeruzalemit dhe ata besonin se mbretëria e Perëndisë do të shfaqet nga qasti në qast. Ai u tha: Një fisnik shkoi në një vend të largët të kurorzoi mbret e pastaj do të kthehej. Thirri 10 nga shërbëtorët e vet. E u dha 10 monedha e u tha: Vërini në punë derisa të kthehem unë. Por qytetarët e tij e urrenin dhe i dërguan nga pas një përfaqësi, për t'i thënë: Nuk duam që ky të mbretërojë mbi ne. Kur ai u kthye, pasi u bë mbret, urdhëroi të thrisnin shërbëtorët që u kishte dhënë para, për të parë se si i kishin përdorur. Erdhi i pari e i tha: Zotri, monedha jote ka dhënë 10 të tjera. Ai i tha: Të lumtë, shërbëtor i mirë. Me qenë se u tregove besnik në gjën më të vogël, do të kesh pushtet mbi 10 qytete. Pastaj erdhi i dyti e i tha: Zotri, monedha jote ka dhënë 5 të tjera. Ai i tha: Edhe ti qeveris 5 qytete. Pastaj erdhi tjetri e tha: Zotri, ja ku e ke monedhën tënde. Unë e mbështolla me një garzë, se kisha frikë nga ti që i rrep, që merë çfarë nuk e dhënë, e korë çfarë nuk e mbjell. Ai i tha: Shërbëtori mbrapsht, unë do të të gjykoj nga fjalët e tua. Ti e paske ditur se unë qenë kam i rrept, se marë kam qfar nuk kam dhëne, kor kam qfar nuk kam bjell. Atëherë pse nuk e fute në bank para antime, që kur të kthehesha ta merja bashk me fitimin. Pastaj u tha atyre që ishin aty: Merja një monedhën e jepja një ati që ka 10. Ata i thanë: Zotri, po a i ka 10 monedha. A i u përgjigjë: Unë po ju them se kujdo që ka, do t'i jepet edhe më shumë, por ati që nuk ka, do t'i merret edhe ajo që ka. Nërsa ata armiqt e mi që nuk dëshironin të bëhesh mbreti tyre, sillini këtu e vritini para syve të mi. Pas i tha këto, Jezui u priu për në Jeruzalem.
themi të cilë. Kur ju afroa Betfagës dhe Betanis në vënd që quat Mali Ullive, dërgoj dy prej dishepëve dhe u tha. Shkoni në fshatin përball, dhe kur të hyni do të gjeni të lidhur një kërriq, mbi të cilin nuk ka hipur kurrë njeri. Zgjidheni dhe silleni. Nëse dikush ju pyet përse po e zgjidhni, i thoni kështu: Zoti ka nevojë për të. Atëhera ata që dërgoj Jezui, u nisën dhe gjetën gjithë shka si që kishtë thërën e i. Kur për zgjidhnin kërriqin, të zotët i pyetën. Përse për zgjidhnin kërriqin? Ata fanë. Zoti ka nevoj për të. Atëhere i asovën kërriqin Jezuit, i hodhën përsi për robët të tyre dhe Jezui u ulën mbi të. Gjatë udhës njerëzit shtronin në rrugë robët të tyre. Kur ju afrua rrugës që zbret nga Mali Ullime, mbarë turma e dishepëve, filloi të lavdëroi Perëndin me gëzime me zot lart për të gjitha veprat e fuqishme që kishin parë. Ata thoshin: Bekuar qoftë mbreti që vjen në emër të Zotit, aqe në qiell, e lavdim e lavdim e qiellve. Disa nga farisejtë që ishin në turm i thanë Jezuit: Mësues, urdhëroi dishepujt të heshtin. Por Jezui u përgjigj: Unë po ju them, edhe po të heshtnin këta, gurët do të bërtisnin. Kur ju afrua qytetit dhe pa, Jezu i qau për të, e tha: A si kur ta kuptoj edhe ti sot se nga vjen paqja, por kjo është e fshet për sytë tu. Po vijnë ditët kur armiqtë tu do të hapin llogore rreth teje, do të të rrethojnë e do të të shtrëngojnë nga çdo anë. Pastaj do të të shtrinë për dhe, ty e fëmijët e tu, dhe nuk do të të lënë gur mbi gur, sepse ti nuk e njohë kohën kur Perëndia erdhi për të të ndihmuar.
Pasta Jezu i hyrë një tembull e filloj të dëbonte ata që shisnin aty. Shkrimi i shenjt thot: shtëpia ime është shtëpi lutjeje, por ju e keni bërë shpell kusarësh. Jezu i mëson të njerëzit çdo ditë në tempull. Krye priftërinë të skribët dhe krerët e popullit kërkonin ta vrisnin, por nuk dinin çfarë të bënin, sepse i gjithë populli mrekulloi kur e dëgjonte.